Kruku! Čaubova! Čunove se kolega na imorfture! Čaubove! Juka hike i političarve pa i puteran! Kožmare! Kolegja! Kofa! Pa sa neki ne voriti! Ko ne pute! Neđate! Boj je ljubma! Neđate pa se ki pa stiža i kad danče! Pse pute, pse! Pse! Vitiri! Čka ugodim leta? Hajde, mare, orime! Ko će paska me naš kuftyra, taš gjetek ta tond? Jo, mori, i shola o Harry Potteri, këtë dite shë, dhe ti marrë dhe jeze të rati. Kuat t'ja jam! Ti te marrë edhe në i bje! O, e kom shpraz, ma t'jone! Qka?